Forumi kundër korrupsionit mblodhi bash ministrat e kabinetit Rama, të cilët prezantuan projekte që realizuan në 13 muaj të qeverisjes në luftën kundër këtij fenomeni. Ne jemi angazhuar për të luftruar në mënyrë të shënjestruar korrupsionin në kujdesin shëndetësor në Shqipëri. Do të ulim çmimin e barnave, do të ofrojmë shërbime të reja dhe cilësore që kufizojnë mundësinë për korrupsion. Do të kemi luftë të papajtueshme ndaj korrupsionit dhe mashtrimit në sistem, duke konsideruar ato si krime kundër jetës. Do të monitorojmë rastet antikorrupsion të raportuara nga publiku dhe media. Ministri i Arsimit Nikola u shpreh se ka nisur një histori tjetër për arsimin në Shqipëri, e cila do të vlejë për brezat e ardhshëm. Ajo që na dallon qartazi nga qeveritë së shkuarës është vullneti i palëkundër në luftën kundër korrupsionit dhe çrënjosjen e kulturës së pandyshkueshmërisë edhe në arsim, po ajsa edhe ndërtimi i një sistemi të shëndetshëm si përgjigje ndaj korrupsionit. Dorë të hekur paralajmëroi ministri i Brendshëm Tahiri për çdo rast korrupsioni i cili konstatohet nga policia. I kemi vënë theksin bashkëpunimit institucional, sepse ne mendojmë që në rast se nuk ka raportim ose koordinim intensiv të përditshëm, sistematik, ndërmjet institucioneve që ndajnë përgjegjësitë të caktuara në luftën kundër korrupsionit, është e pamundur vetëm për policinë të bëjë një detyrë që mund ta bënim shumë më mirë bashkë. Përmirësim të legjislacionit që çdo qindarkë shqiptarëve në infrastrukturë të mos shpërdorohet, tha kështu ministri i Transportit Edmond Haxhinasto. Kemi filluar procesin e miratimit të ndryshimeve të reformës së prokurimit në vend, me qëllim që defektet më dha, do të thoja, në përdorimin e parave publike të eliminohen dhe çdo lek i taksa pa vujzë shqiptar të shkoj aty ku duhet dhe t'i garantoj atyre shërbime me cilësi më të lartë. Reformat në ekonomi, tatime, dogana, ka rritur të ardhurat edhe për bizneset duke ndikuar në rritjen e numrit të të punësuarve. Gjatë vitit 2014 janë marrë këto masa. 22 masa lehtësuese për biznesin me efekt në bilancet e tyre për 11.25 miliardë lek, ose mbi 110 milion dolar që janë masa lehtësuese për biznesin. Kemi sot dy paketa të përfunduara, ajo e manufakturës dhe ajo e bujqësisë, të cilat janë bërë në bashkëbizetim intensiv dhe shterus me sipërmarrjen. Kemi sot në duar një paket të re, paketa e industrisë plastike, e cila po ashtu ka filluar në bazë të një debati intensiv dhe akoma jo të shteruar me sipërmarrjen në këtë sektor. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço shpreh në forumin kundër korrupsionit se drejtësia mbetet një nga sfidat kryesore në Shqipëri. Konsolidimi i ligjit të pronës do të jetë garanti për shtimin e investimeve të huaja. Dekurajim pa kompromis të korrupsionit, faqe të re të sundimit të ligjit dhe forcim të bashkëpunimit ndërinstitucional. Qeveria shqiptare dhe Ministria e Drejtësisë për realizimin e këtyre premtimeve përpara qytetarëve ndërmori masat e nevojshme, duke filluar nga masa ndërgjegjësuese në rrugën e zgjidhjes së çështjeve të pronësisë. Ne dhijuam procesin e regjistrimit fillestar të pasurive të paluçme për të patur një sistem të të drejtave pronësore të konsoliduar. Ky ka qenë test i vështirë që ne morëm kur gjetëm një sektor strategjik energjetik të zhytur në kolaps dhe në korrupsion, ashtu si dhe një sektor të burimeve natyrore totalisht jashtë kontrollit, duke furnizuar në vazhdimsi edhe krimin ordiner apo të organizuar. Kabineti qeveritar Rama parashtroi në këtë forum atë çka çdo institucion shtetëror ka bërë në luftën kundër korrupsionit. Modernizimi është arma më efikase kundër korrupsionit. Kryeministri Edi Rama garantoi se do të synohet modernizimi i shtetit, pasi kjo do të jetë vetmja mënyrë për të frenuar korrupsionin në vend. Lufta kundër korrupsionit është lufta për modernizimin e shtetit dhe lufta për transformimin e një sistemi që korrupton njerëzit në një sistem që është i pakorruptueshëm. Ai e cilësoi si sfidën më të madhe për shtetin, betejën për të rikthyer në normalitet sektorin energjetik. Mjafton të paguajmë energjinë dhe të mos vazhdojmë në rrugën e vjetër të vjedhjes apo të mos pagimit të saj, për të pasur në llogaritë e shtetit dyfishimin e kontributit të kompanive private. Kreu i prezencës së OSBE-s Florian Rauning tha se perceptimi i korrupsionit në Shqipëri mbetet i lartë dhe është një nga problemet kryesore që dëmton vendin, biznesin dhe qytetarët. Nuk ka asnjë vend pa korrupsion.
dhe kjo në ndikon të gjithve negativisht. Korrupsioni rënon ekonomit kombëtare, rrezikon stabilitetin social të shkatron besimin e publikut. Ai ul të ardhurat nga taksat, fryn kostot e shërbimeve publike dhe shtrëmbëron konkurencen në sektorin privat. Kryeministri Rama tha se pa një qeverisje të drejtë nuk mund të ketë drejtësi as në gjykatë. Lufta kundër korrupsionit kalon patjetër nga bashkëpunimi I qytetarëve me qeverinë dhe me të gjitha strukturat e shtetit. Nuk mund të jetë një luftë e njashme. Kryeministri Rama ka paralajmëruar nisjen e një aksioni të ngjashëm për ujin, ashtu sikurse ai për energjinë elektrike.